Përshëndetje, me një recetë shumë të thjeshtë të byrekut me spinaq që nuk ju han fare kohë përgatitje dhe del shumë i shijshëm. Në fillim do të marrim 300 gram spinaq, 2 lugë vaj ulliri do t'i hedhim sipër spinaqit dhe kripa sipas dëshirës. Më pas do ta shtypim spinaqin me duar derisa të shikojmë që spinaqi ka filluar të regjohet. Më pas do t'i hedhim 150 deri në 200 gram djath. Nëse keni gjizë, akoma më mirë, por unë kam përdorur djath sepse nuk kisha gjizë. Do ta thërmojmë djathin mirë me duar dhe do ta përzijem mirë spinaqin bashkë me djathin derisa masa të bëhet një. Më pas, në një enë tjetër do të hedhim një vezë, do ta përzijem mirë vezën dhe më pas do të hedhim qumësht, 100 ml qumësht. Do të hedhim 2 lugë vaj ulliri, Kripe dhe do t'i përzijem mirë. Më pas do të marrim pakon e petëve të gatshme. Pako e petëve të gatshme që kam përdorur ka 15 fije. Petën do ta lyejmë me masën e qumshit që përgatitëm pak sa më parë, do ta spërkasim. Do ta bashkojmë dhe do ta bëjmë dysh dhe do t'i mbledhim ansoret. Paksa siç tregohet dhe në video. Më pas do t'i hedhim spinaqin dhe do ta mbledhim për t'i dhënë formën byrekut, siç e shikoni edhe tek video. Në fund do ta lyej peta me qumshin që përgatita pak më përpara dhe do ta ngjesim për të krijuar atë formën e bukur të byrekut. Në të njëjtën mënyrë do të vazhdojmë dhe me petët e tjera, mund të përdorni vetëm një petë ose 1 deri në 2 petë sipër njëra tjetrës dhe do t'i spërkasim në të njëjtën mënyrë. Petët që unë kam përdorur i marr tek dyqanet turke, këtu ku jetoj unë, por besoj gjenden në çdo supermarket në Shqipëri. Në të njëjtën mënyrë vazhdojmë dhe me petën tjetër, e spërkasim, i mbledhim ansorët dhe i hedhim spinaqin. Dhe në fund fare e mbledhim. Pasi kemi formuar gjithë byrekët, do t'i presim pak fare me thik, të gjitha një nga një. Mund dhe mos i prisni, por qumshin që ka tepruar do ja hedh sipër dhe është më mirë kur priten sepse depërton i gjithë qumshi brenda ke byreku dhe e bën më të butë. Të lyejmë byrekët gjithë me qumshin që teproi, duke i lagur gjithë dhe ansorët. Do t'i vendos në furrë me 200 gradë për 20 minuta. Furra është e ngrohur më parë. Dhe byrekët janë gati. Përgatiten shumë shpejt dhe janë shumë të shijshme. Nëse ju pëlqeu video, mos harroni të bëni like, ta ndani me shokët tuaj dhe të lëni një koment. Nëse e provoni, ju bëth mirë. Shumë faleminderit që më ndoqët.